Fix një muaj e një dit pas marje zyrtare të postit të kryetarit bashkis Malësia e Madhe në konstituimin e këshillit bashkiak, Tonin Marinaj është faqur në prononcimin e parë zyrtar për Star Plus Televizion, duke treguar prioritetet e punës së tij. Në këtë mënyrë, ashtu si shumë kolegë të tij në bashkitë të tjera të vendit, në qendër të vëmendjes së punës së bashkisë do të jetë çlirimi i hapësirave publike nga pushtuesit e bizneseve ambulante, por edhe parkimi i paligjshëm i automjeteve në këto hapësira publike në qytetin e Koplikut. Gjatë muajit shtator, bashkia së bashku me policinë e shtetit do ndërmarr një hap shumë të rëndësishëm për komunitetin ton, kryesisht për momentin për Koplikun, ku do lirohen hapësirat publike. Edhe punojësit po bëjnë një plan detajum se cilat do jenë zonat dhe cilat do jenë venet ku do largohen edhe kioska apo pjesë tjera ku i kanë marrë frymën në këtij vendit. Kështu mësohet se pas qytetit Koplikut, radhën do ta ketë qendra të tjera urbane, si Bajza apo pika turistike Erasmës e Tamarës, për t'i rikthyer qytetarëve hapësirat publike ndaj një shtatori. Sipas kryetarit të bashkisë, zotit Tonin Marinaj, është afati i fundit që zaptuesit e këtyre hapësirave të lirojnë trotuaret dhe vendet e tjera publike. Përndryshe, policia bashkiake dhe ajo e rendit do të zbatojnë ligjin, duke penalizuar zaptuesit. Kjo pasi përlirimin e trotuareve dhe vendeve publike nuk bëhet thjesht për show apo për rutinë pune, por për vetë faktin se qyteti i Koplikut vuan për një frymëmarrje të tillë, aq më tepër kur në shtator pritet të nisë sezoni mësimor.